Parashikimi i motit në RTS. Të nderuar shikues e Radio Televizionit Shqiptar, mi mbroma, ju njoh me kushtet e motit. Një tjetër valë të nxehtit afrikan do të dominojë Europën perëndimore duke përmbyllur muajin korrik me temperaturat e larta edhe në territorin e Shqipërisë. Pra në vendin tonë për orët e mbrëmjes moti do të jetë me kthjellime dhe vranësira të pakta kryesisht në zonat malore. Temperaturat në ekstremet e tyre regjistruan vlera të larta në zonat malore 20-35 gradë, zona qendrore 22-38 gradë, në Bregdet 24 deri në 36 gradë Celsius. Në Kosovë për ditën e hënë moti do të jetë i qëndrueshëm me kthjellime. Temperaturat do të jenë me rritje, 17-20 gradë në mëngjes, 31 deri në 35 gradë në orët e drekës. Fillimi i javës në vendin tonë moti do të jetë me diell përgjatë bregdetit. Vranësira të pakta do të jenë në zonat malore pasdite. Era do të jetë me drejtim veriperëndim me shpejtësi deri në 15 metra për sekondë dhe dallgëzim të forcës 4 në detin jon. Por temperaturat do të jenë me rritje të mëtejshme. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë, natën e mirë. Rajoni Nesër. Europa Nesër.